Lideri i lëvizjes islamike të Hamas, Ismail Haniyeh, ka mbetur i vrarë gjatë qëndrimit në Teheran. Ai e humbi jetën në një sulm që ndodhi rreth orës 2 me orën lokale, bënë të ditur mediat ndërkombëtare. Vetë Hamas ka konfirmuar vdekjen dhe ka fajsuar Izraelin për sulmin. Nga ana e tij, shteti hebre duhet ende të reagojë, por më herët ishte zotuar se do të eliminonte liderët e lëvizjes. Vdekja e Haniyeh erdhi disa orë pasi Izraeli njoftoi se kishte vrarë një komandant të Hezbollahut në një sulm në kryeqytetin e Libanit, Beirut. Vrasja e dy komandantëve të mbështetur nga Irani në një hapësirë kohore për 24 orësh ka shtuar frikën në një konflikt rajonal. Gjithashtu ata zbejnë shanset për një dialog për armë pushim mes Hamasit dhe Izraelit, në një kohë kur Haniyeh ishte një figurë e rëndësishme në negociata. Haniyeh që ishte nga Gaza, por jetonte në Katar për shumë vitesh, ndodhej në Teheran për të marrë pjesë në përurimin e marrjes së detyrës nga presidenti i ri, Masoud Pezeshkian. Ekzekutimi i tij përbën një goditje të fortë ndaj lëvizjes, ashtu dhe për vendin ku ndodhi. Disa javë pas sulmit të paprecedentë të shtatëtorit nga Hamasi në Izrael, kryeministri Benjamin Netanyahu deklaroi publikisht se kishte udhëzuar shërbimin sekret të Mossadit të vepronte ndaj liderit të lëvizjes kudo që ata ndodheshin. Tani mbetet për të parë se cili do të jetë reagimi i grupit militant. I pyetur nga BBC, një eksponent i rëndësishëm i tij ka deklaruar në kushte anonimati se Hamasi është një ide, një ideologji, dhe vrasja e liderit nuk do të ndryshojë lëvizjen dhe nuk do ta detyrojë atë të dorëzohet apo të bëjë lëshime.